Juftën të në ndishni në faqen tonë në Facebook, ëmbëlsira të thjeshta dhe të mira. Përshëndetje, sot do të përgatisim një krem vanilje me biskota dhe banane. Për këtë recetë na duhen 1 litër qumësht, 4 lugë gjelle me miell dhe 2 lugë gjelle me nisështë. Na duhet një paketë sheqer vanilje, një pako biskota të tjela të thjeshta, një pako biskota Oreo ose biskota ngjyrë të kaft, pak sheqer kaf, gati një filxhan të vogël me sheqer kaf dhe një banane. Ndërkohë që vëmë qumshtin që të ngrohet, do të grim veç biskotat në formë gjysëm pluhuri, biskotat kafe dhe biskotat e thjeshta. Tek tasti me miell, do të përzim një seshten, do të përzim të gjithë përbërësit bashkë. Sheqerin kaf dhe një paket me sheqer vanilje. Të gjitha këto së bashku do t'i shtojmë pak nga pak tek mielli, duke përzier vazhdimisht që të mos mblidhet kokrriza. Dhe ndërkohë do të formohet kremi që ne dëshirojmë, krem vanilje. Vazhdojmë të razojmë derisa të na formohet kremi në trashësinë homogjene, pra pa jo shumë i trash, po dhe jo shumë i hollë. Pasi kemi lënë të ftohet kremin, kemi gërë biskotat në dy tasa të ndryshëm, kemi prerë edhe bananën dhe tani do ta vendosim në një enë të bukur të tillë, në një gotë të madhe për qelçi ose me gota më të vogla. Marrim nga kremi që kemi përgatitur dhe hedhim në fundin e gotës. Mbi kremin tani do të hedhim biskotat. Tani do të vendosim nga një fetë me banane në çdo anë, pra rreth e përqarë gotës. Mbi biskota do të vendosim sërish kremin. Mbi krem tani do të hedhim nga biskotat në ngjyrë kafe. Tani do të hedhim sërish kremin që ka mbetur. Mbi kremin do të vendosim biskota, shtresën e fundit me biskota. Thank you.
dhe lart do t'i vëm banane. Kjo është një mënyrë e thjesht për të përgatitur një ëmbëlsirë të lehtë në shtëpi, pa patur nevojë për pjekje. Në këtë mënyrë mund t'i shërbeni dhe në gota më të vogla dhe t'i lini në frigorifer për të pakët 1 ose 2 orë sa të mpikset kremi. Juftojmë të na ndiqni në faqen tonë në Facebook, ëmbëlsira të thjeshta dhe të mira.